Partitë politike filluan të negociojnë për shumicën e re parlamentare dhe formimin e qeverisë. Ata blejnë kohë dhe matin pulsin, por nuk zbulojnë detaje nga takimet që janë mbajtur. Ahmeti është takuar me Zaevin dhe Mickoskin, por nga ana tjetër, lideri i LSDM-s ka realizuar takim me të gjitha kryetarët e partive shqiptare. Zëdhënësi VMRO DPMNE-s Dimqar Soski thotë se partia e tij vazhdimisht ka pasur komunikim me të gjitha partitë politike, por në interes të procesit nuk zbulojnë hollësira. Megjithatë, kërkon nga LSDM-ja të zbulojë me cilën parti ka formuar shumicë, duke e quajtur pishman parti, sepse pas takimit të djeshëm të sekretarit general Nikolovski me Artan Grupin, nga radhët e BDI-s mbrëm partia kumtoi se nuk është arritur marrëveshje për formimin e shumicës parlamentare. Ne bi sakal da navlagam vo detalji da ne naštetime na procesite. Доколку и како ќе се развива ситуацијата натака, ќе бидете благовремено известени од наша страна, исто како што бевте транспарентно и изминатиот пат. Инаку во однос на комуницирање со политичките партии, во МРДПМН изминатиот период, на пријателски начин тоа го прави со сите политички партии. Бујар Османи пара дю дитве пър телевизиони 21 декларуи се побојн пър пјекје че то ари një марвеше само тë шпит че është е мундур дhe тë формојн qeverin, por nuk sak të soj për çka kam biseduar. Ne shtetin pa qeveri nuk do e lëm dhe pa institucione sigurisht nuk do e lëm, do të potentojmë që kjo të ndodhë samo shpejt formohen institucionet. Unë nuk do kisha folur për situata hipotetike. Tash nuk mund të flas unë në emër të partive tjera politike, mund të flas në emër të BDI-s. Ne jemi parti politike serioze, të cilët kemi fituar bindshëm në këto zgjedhje, përfaqësojmë vullnetin e shqiptarëve dhe shumë seriozisht hymë në këto bisedime. As nga e majta nuk zbulojnë nëse kanë arritur një marrëveshje me VMRO DPMNE për të formuar shumicën parlamentare bashkë me BDI-n. Edhe pse para disa ditësh, Apasijev në një intervistë televizive paralajmëroi se do të mbështesë VMRO DPMNE. Paraprakisht në opinionin publik qarkullonin spekulime se VMRO DPMNE-ja dhe BDI-ja tashmë kanë arritur marrëveshje, por më vonë BDI-ja hodhi poshtë këtë pretendim. LSDM-ja vazhdimisht po thekson se e ka shumicën e duhur dhe se do të formoj qeveri të qëndrueshme për 4 vitet e ardhshme, e cila do t'i plotësoj premtimet të ndaj qytetarve. Qëllimet kryesore janë eurointegrimet, sundimi i së drejtës dhe lufta kundër korupcionit.